Teksa në vëmendjen e ditëve të fundit ka qenë konsensioni i sterilizimit që po hetohet nga SPAK dhe të akuzuarit për falsifikim dhe shpërdorim detyre, një tjetër hetim godet shëndetësin. Bëhet fjalë për auditimin e kontrollit të lartë të shtetit i cili ka gjetur shkelje të rënda tek spitali onkologjikut, ku po rrezikohet jeta e pacientëve që vuajn nga kanceri. Sipas kontrolleve të bëra në këtë spital pjesë QSUT-s, gjetjet tregojnë se qindra persona janë lënë pa shërbim. Në spitalin onkologjik nuk është funksionale pajisja mjekësore e brakiterapi, duke sjellë mostrajtimin për 600 gra pacientë me cazh ginekologjik me radioterapi që përbën faktor risku për shëndetin e tyre. Mosvendosja në funksion e aparatit të ortovoltazhit nga drejtoria e përgjithshme e qendrës spitalore universitare Tiranë Nën Tereza për mungesë të ambienteve ka sjellë mostrajtimin e 200 pacientëve me radioterapi që vuajn nga tumorët e lëkurës. Drejtoria e përgjithshme e qendrës spitalore universitare Tiranë Nën Tereza nuk ka arritur në kohë sigurimin e elementeve, tubusa, pompa me maska termoplastike, duke mos ofruar shërbim për 250 pacientë me shërbim radioterapie në spitalin onkologjik. Megjithatë, të tjera shkelje janë prezente ku sipas kontrollit të lartë të shtetit, kati i tretë i spitali nuk është i pajisur me kondicioner. Dhomat e pacientëve kanë lagështi, ndërsa kati nën tokë i godinës është jo funksional dhe shërben si vend grumbullim për pajisjet amortizuara. Kjo papastërti sipas KLSH-s është tepër e lartë dhe rrezik shumë i madh për infektime.